Se erdhët në orën 20 në televizionin komentar Kran News. 15 vjet më parë Shqipëria u bë antare me të drejta të plota e organizatës traktatit të Atlantikut të Veriut, duke u bërë kështu plotësimi i një prej kriterëve dhe kushteve më të rëndësishme të politikës së jashtme, ndërka që për 15 vite Shqipëria ka dhënë kontributin e saj. Për të folur në lidhje me këtë çështje, por gjithashtu edhe me zhvillime që kanë të bëjnë me aktualitetin e sigurisë dhe si është sot siguria në botë, kam kënaqësinë që në një komunikim të drejtë për drejtë nga Estonia më bashkohet koloneli Çlirim Toci. Zoti Toci, përshëndetje, kënaqësi që jemi së bashku. Faleminderit për ftesën. Të doja tani sia fillimisht me rëndësinë e kësaj date për te asaj që është trumbetuar sigurisht edhe në aktivitete zyrtare, po duhet të flas tek siguria reale. Çfarë solli antarësimi i Shqipërisë në NATO në kushtet ku ndodhej vendi para 15 vitesh, pra në 2009? Antarësimi i Shqipërisë që nga viti 2009 deri sot ka sjellë përfitime të mëdha në lidhje me sigurinë. Shqipëria është më e sigurt se çka qenë më parë, është pjesa e një aleance, sot është një aleancë prej 32 vendesh. Në vitin 2009, kur Shqipëria u antarësua, ishe 28 vende. Që nga ajo kohë deri sot, forcat armatosura të Shqipërisë kanë kaluar në një proces të tërë transformimi. Pra kemi kaluar një transformim nga ana strukturore, kemi kaluar një transformim nga ana e pajisjeve dhe e teknologjisë duke zëvendësuar teknologjinë lindore, dhe kemi filluar të ndërtojmë sistemin e trajnimit të oficerit të ri dhe të oficerat të tjere si pas niveleve. Pra ka sjell një zhvillim të malë. E para, zhvillimi në lidhje me operacionalitetin. Ne jemi më të operushëm dhe të ndërveprushëm me forcat të tjera aleatet NATO-s. Pse jemi të ndërveprushëm? Që nga vitit 2009, jo se nuk kemi qenë mërë para në kuadrin e partneritit të përpaqe, por që nga vitit 2009, nga 4 prilli i vitit 2009, kur ne zyrtarisht u ftuam në samitin e Strasbourg-Köln, pra në Francë dhe në Gjermani, edhe në datën 7 prill u ngrit flamuri në shtabin e NATO-s në Bruxelles, që nga ajo datë ne kemi kontribuar me forca në misionin paqeruajtës në Afganistan të drejtuar nga NATO-e. Në Afganistan ne nuk kemi qenë thjesht ruajtës objektesh, por ne kemi marrë pjesë efektive edhe në operacione me trupa të forca speciale në Kandahar. Kemi marrë pjesë në operacione në Bosnjë. Kemi marrë pjesë me trupa në Letoni. Këtu në Letoni ne, të them konkretisht, ne kemi një kompani në forcat armatosura që quhet Kompania e Çmimit ose EOD, e cila është një nga kompanitë më të mira të pajisura dhe të trajnuara. Pra është një nga kompanitë e vetme që sot kanë forcat armatosura të vendeve anëtare të NATO-s. Pra jemi sot prezent në Bullgari, jemi prezent në shumë misione të tjera. Po ta shikoni në lajmet ndryshme në media në Shqipëri, është thënë që ne drejtojmë për momentin Brigadën Europës Jugendore. Pra është ajo që quhet në anglisht South East Brigade, që drejtohet nga një gjeneral shqiptar dhe është e stacionuar në Komano. Pra Shqipëria ka përfituar shumë, jo vetëm në pjesëmarrje në operacione, por edhe në pjesëmarrje me trajnime. Për shembull, këtu në Estoni ndodhet Kolegji i Vendeve të Baltikut. Ne kemi pasur dhe vazhdojmë të kemi studentë që vijnë nga Shqipëria, vazhdojmë të kemi bashkëpunim në fushën e arsimit dhe trajnimit. Pra kemi fituar edhe në fushën e trajnimit. Pra jemi sot më të aftë të veprojmë jo vetëm me NATO-n, por edhe të adresojmë rreziqe të ndryshme, të çfarë do lloj qofshin ato. Megjithëse ne jemi një vend i vogël, por kontributi jon nuk është modest, por kontributi jon është i çmuar dhe i vlerësuar jo vetëm nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s, por edhe nga aleatë të tjerë të rëndësishëm, siç është për shembull Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kolonel, gjithmonë politika i shën në mënyra të ndryshme ngjarje të rëndësishme që ndodhin dhe që shkojnë përtej saj në raport me Shqipërinë. E kujt ishte merita që Shqipëria u fut në vitin 2009 në NATO dhe një pjesë e politikës që në atë kohë ishte në opozitë ja lë faktorit kohë, pra fakti që kishte ardhur koha dhe qeveria ndoshta me të drejtë thotë që erdhi si pasojë përpjekjeve dhe punës që bënte në atë kohë politika e jashtme dhe gjithashtu Ministria e Mbrojtjes. Pse u vendos pikërisht të pranojë në atë moment Shqipëria si vend i anëtar me drejta plota i NATO-s? Ky është një antarësim i Shqipërisë, ka qenë një ngjarje e rëndësishme në politikën e jashtme të Republikës Shqipërisë. Antarësimi në NATO nuk është një ngjarje. 4 prilli i 2009-s ishte një ngjarje ku ne na bërit antar me të drejtat plota.
Por ky është një proces. Procesi ka filluar që kur ne jemi bërë antar të partneritetit për paqe në vitin 1994. Mm-hmm. Që në ato ditë, procesi i antarësimit vazhdoi dhe ne kemi kaluar në për 12 etapa të procesit të antarësimit, në dokumentet të procesit të antarësimit i cili quhet Membership Action Plan. Pra kemi kaluar 12 filtra. Pra është një proces i gjatë, i rëndësishëm dhe i vështirë për të adresuar. Pra duhet të adresohet nga profesionist, jo vetëm nga Ministria e Mbrojtjes, po edhe nga Ministria e Jashtme, sepse ky është një proces politika ushtarak, nuk është policë ushtarak. Pasi organizata e NATO ose një organizatë politike ushtarake, gjithmonë këto procese drejtohen nga politika. Por kjo nuk është, unë nuk mund të them që një parti apo një tjetër mund të ketë më shumë kontribute në këtë proces të ndarësimit. Gjithë procesi filloi në vitin 1994 dhe konkludoi me ftesën që ju bë Shqipërisë në samitin e NATO-s në Bukuresht, Rumanisë në vitin 2008. Dhe kjo ishte një ngjarje e madhe. Në momentet të caktuara ndodhin që ftesa të dërgohen, por kjo nuk është rastësi për Shqipërinë, qoftë edhe për Kroacinë, kjo ishte bazuar në meritat që këto dy vende kishin në lidhje me antarësimin, sepse duhet të plotësosh një sër kriteresh, të bësh antar i NATO-s nuk është e thjeshtë. Kolonel, duhet ndalem pak tek rreziqet, për te i përfitimeve që ju i rënditet më smiri në nisjet e kësaj bisede së bashku që ka patur vendyn. Ka qënë e rrezikuar Shqipëria ndonjëherë si antare e NATO-s në kuptimin e raportit me forcet e treta, pra që nuk janë as miqësore as me Perëndimin, dhe ka qënë, po e bëj pyetjen e shkuarën, por edhe a është referuar fakti që kemi hapur edhe bazën e NATO-s në Kuçovë dhe që Rusia vazhdon të ketë kërcënimet e veta ndaj vendeve që janë duke mbështetur Ukrainën dhe që rrjellimisht i dalin kundër asaj? Ne po të shikojmë një disi i kuri sot, jo vetëm në Europë, por edhe në botë, shumë dinamik dhe shumë i paparashikueshëm. Ne kemi diskutuar edhe në të shkuarën, për shembull, unë do të përmend konceptin e ri strategjik të NATO-s të miratuar në vitin 2022 në samitin e Madridit. Ky samit ka adreson tre rrezike kryesore. Rreziku i parë është Rusia, e cili është rrezik dhe është shumë në këtë dokument shprehet shumë qartë pse Rusia është rrezik. Dhe ky rrezik nuk është vetëm për Shqipërinë, por është për gjithë vendet anëtare të aleancës. Por duke qenë pjesë aleancës, ne së bashku mund t'i koordinojmë forcat dhe mundësitë që ta adresojmë këtë rrezik më mirë se sa t'jesh i vetëm. Mm-hmm. E dyta, një nga rreziqet e tjera që konsiderohet, por nuk konsiderohet rrezik në dokumentin e strategjisë sigurisë kombëtare, është edhe Kina. Kina konsiderohet si një sfidë, pra një sfidë sipas sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, i cili në një takim të zhvilluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjatë muajit janar të këtij viti do të thoshte që Kina është një sfidë e cila kërkon kohë për t'u adresuar, pra kërkon një kohë më të gjashtë, kurse Rusia është një sfidë që cila kërkon ne nuk kemi kohë të adresojmë, pa duhet të përgatitemi sa më shumë në mënyrë që të jemi të gatshëm nëse do të kërcënohemi të adresojmë këtë sfidë sa më mirë të jetë mundur. Dhe e treta është terrorizmi. Terrorizmi sot ne ju keni diskutuar në televizionet tuaj dhe në televizionet e tjera se çfarë ndodh në Moskë. Pra çdo vend në Perëndim apo edhe në Ballkan ku ne jemi, ne jemi një si vend, nuk jemi imun nga veprimet terroriste. Dhe kjo është një tjetër sfidë që vendet anëtare të NATO-s duhet të koordinojnë me njëri tjetrin dhe kjo bën fjalë për shkëmbimin e informacionit, pasi informacioni është shumë e rëndësishëm të shkëmbehet ndërmjet vendeve. Dhe kjo për shembull në vendet aleantët NATO-s sot zhvillohet në mënyrë të kënaqshme. Ju keni diskutuar edhe për sulmet terroriste në Moskë, ishte Shtetet e Bashkuara të Amerikës që zyrtarisht njoftuan Rusinë, por edhe Irani së fundmi, kolonel, kishte një informacion që edhe Irani kishte njoftuar. Edhe Irani e ka ignoruar dhe të gjitha informacionet që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë adresuar në drejtim të këtyre dy vendeve, këto janë ignoruara. Dhe ajo që ka ndodhur, ka ndodhur një kasapan, pra kanë shumë jetë të pafajshme, kanë humbur parasysh një veprim terrorist. Ju përmendët bazën e Kuçovës. Baza e Kuçovës është një aset
një aset i shtuar i forcave të armatosura, e cila është ndërtuar si pas të gjitha standardet NATO-s. Baza e Kuqovës e ka vënë sot Shqipërinë në hartën e bazave të NATO-s dhe është një bazë e përparuar taktike që do t'i shërbej NATO-s, jo vetëm për stërvitje në kuadër të stërviteve të NATO-s, por edhe të stërviteve të tjera që NATO-ja do të planizojë në të ardhmen. Por kjo jo vetëm për NATO-n, por edhe për forcat armatosura, sidomos për forcat ajrore. Sot ne kemi një bazë ajrore re komplet të kompletuar, e aft për të mbështetur çdo lloj veprimi që forcat ajrore do të mendojnë dhe do të planizojnë të kryejnë në këtë bazë në të ardhmen. Baza detare mund të jetë një objektiv i arritshëm sepse u diskutua pak edhe në mbërritjen që pati sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken kur e pyetën gazetarët e huaj, nuk është se u ndal shumë, por thashë një prej çështjeve që mund të diskutohet me kryeministin e Shqipërisë Edi Rama. I ka Shqipëria kapacitetet jo vetëm për ta ndërtuar, por edhe për të marrë besimin e NATO-s edhe për një bazë detare përveç asaj ajrores në Kuqovë, kolonel? Gjithmonë baza thjesht për të sqaruar diçka për procedurën. Për bazën e Kuqovës, baza e Kuqovës ka filluar në mënyrë natyrale, është një program që në NATO quhet programi investimit në fushën e sigurisë. Ky program investimit në fushën e sigurisë merr buxhetin nga buxheti i përbashkët i NATO-s, nga kontributet që japin vendet, sot 32 vende. Nga ky buxhet merret një sasi e caktuar parash dhe investohet në vend të NATO-s, për shembull në rastin tonë vëzuar në Kuqovë. Ky është një proces që mund të them që 95-97% është një proces teknik dhe 2-3% është një proces politik. Politik, po. Në rastin e Kuqovës, procesi ka filluar në mënyrë të natyrshme. NATO-ja u kërkon të gjitha vendeve cilat janë prioritetet e investimeve, e jo vetëm në teknologji, por edhe në bazët të tyre, qoftë ato ajrore, bazët e forcave ajrore, detare apo të forcave toksore. Dhe në bazë të prioriteteve dhe të rëndësisë së tyre strategjike, për shembull Kuqova kishte një avantazh shumë të madh sepse ka një pozicion shumë strategjik, nuk është shumë larg detit të zi, nuk është shumë larg detit mes dhe, pra ka një përqasje shumë strategjike në lidhje me këto rajone ku ne sot kemi konflikte, për shembull në luftën në Rusi-Ukrainë dhe konfliktin në lindjen e mesme ndërmjet Izraelit dhe Hamasit. Kurse për bazën detare, procedurat më aq sa njohun, kjo është gjithmonë si pas asaj që mendoj unë, procedurat kanë filluar nga lartë poshtë, pra politika dëshiron që të ketë një bazë detare. Shqipëria e ka gjitha aftësitë. Si pas informacioneve që kam unë në të para disa vitesh, si pas kërkesave të adresuara nga NATO, Shqipëria ka aplikuar që baza Pashlimanit jetë një nga bazat e NATO-s që mund të përfitoj nga buxheti i përbashkët i NATO-s, pra nga buxheti që investohet në fushën e sigurisë. Prioriteti sipas politikës shqiptare, gjithmonë politika adreson dhe drejton prioritetet edhe në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë, është që të bëhet një bazë NATO-ja në Porto Romano. Kjo ngelet për të parë, unë do të dëshiroja që Shqipëria ta kishte në një bazë. Nëse do ta kishte një bazë, do ishte një nga vendet më sukseshme që do të kishte përfituar nga programi investimit në fushën e sigurisë. Do të kishim dy baza të përgatit, të ndërtuara si pas të gjitha standardeve që kërkon NATO sot. E qartë, dhe do të ndalem pikërisht dhe të këto dy konflikte që përmendet në përgjigjen tuaj, kolonel, në mënyrë që të shfrytëzojmë këtë komunikim të drejt për drejtë së bashku për të folur për rrezikun rus në Evropë. Jo pak habi kanë bërë dy vite pas nisjes së luftës deklaratat e presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky, i cili ka kërcënuar në një farë mënyre të gjithë liderët e vendeve perëndimore, kryesisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se nëse nuk na ndihmoni, ne do të tërhiqemi hapas hapi, pra duke nënkuptuar kështu një farë mënyre një përparësi të Rusisë drejt kufijve të NATO-s. Si e pat këtë deklaratë, më tepër kërcënim për të përfituar ndihmën që Zelensky ka përdorur format ndryshme, ka paralajmëruar edhe luftën e tretë botërore, apo ka diçka reale, Ukraina nuk mundet më? Unë do të konsideroj këtë thjesht një deklaratë politike të bërë nga Zelensky, ose Zelensky duke u shprehur në këtë mënyrë ka pasur si dëshirë që të rrisë presionin ndaj vendeve perëndimore që ata të ofrojnë sa më shumë municione dhe sisteme të ndryshme. Por unë nuk mendoj që Rusia për momentin ka iniciative në teren.
Edhe, nëse ka iniciativa, është një iniciativë e nivelit taktik dhe pa përfilshme. Konkretisht, forcat ukrainase janë të stacionuara në mbrojtje, pra kanë arritur të fortifikohen, të krijojnë mjedise të fortifikuara për të përballuar çdo lloj sulmi ose kursioni nga Rusia. Po, është e vërtet që Ukraina ka nevojë për municione. Ka nevojë për municione, sidomos municione artilerie, ka nevojë për sisteme raketore me rrezet mesme dhe rrezet jashtë veprimi. Dhe këtu unë dakordsohem me presidentin e Ukrainës Zelenski, kur e ngrën këtë shqetësim në nivele nga më të larta, duke adresuar dhe liderët e ndryshëm mbretërorë, si për shembull Shtetet Bashkuara të Amerikës. Më lejo vetëm një ndërhyrje të shkurtër, por ama Ukraina është duke përballur edhe me hije dyshimi për mënyrën se si janë mirë administruar fondet që kanë ardhur në ndihmë të saj ushtarakisht, pavarësisht se tani kërkon municione drejt për së drejti, por është akuzuar edhe për një shpërdorim të tyre. Pra, nuk është se perëndimi nuk i është përgjigjur thirrjes. Në dy vite janë dhënë miliarda e miliarda për Ukrainën dhe për presidentin e saj, pra që ka qenë në krye të kësaj e lufte. Unë jam plotësisht dakord me komentin tuaj, po është e vërtet që ka zëra që fondet e udhëruar nga Perëndimi dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës në një farë mënyrë edhe janë keq përdorur. Keq menaxhuar, po. Ka keq përdorur dhe keq menaxhuar. Kjo është e vërtet që fondet të tilla nuk janë përdorur me efektivitet për qëllime të mbrojtjes së territorit të Ukrainës ose për të mbështetur forcat e armatosa të Ukrainës të përballojnë sa më mënyrë efektive forcat ruse. So. Por për momen par duke lënë me janë çfarë diskutohet dhe çfarë flitet për menaxhimin jo të mirë të burimeve financiare të dhëruara nga Perëndimi, sot për sot Ukraina ka nevojë për municione. Dhe po ta shikosh nga Perëndimi, Republika Çeke është deklaruar dhe ka krijuar një iniciativë ku shumë vende si vendet e Baltikut, Estonia, Letonia dhe Lituania dhe vendet e tjera, duke përfshirë edhe Polonin, janë bashkuar Çekisë me qëllim që të përdorin fondet e Bashkimit Evropian dhe të blejnë municione, sidomos municione për artilerinë të kalibrit 155 mm në palet e treta. Ktu bëhet fjalë për Korenë e Jugut, pasi Korea e Jugut për momentin ka kapacitete të mjaftueshme për prodhimin e municioneve të tilla, të cilat do të ndihmonin në Ukrainë. Dhe presidenti i Republikës Çeke, i cili është ish shefi i shtabit të përgjithshëm dhe ish kryetari i Komitetit Ushtarak të NATO-s, ka arritur të siguroj një kontingent të caktuar predhash për kalibrin 155 mm, të cilët do ta ndihmojnë në një farë mënyre Ukrainën të përballojë çdo inkursion ose sulm të forcave ruse. Mm-hmm. Por kjo nuk është gjithçka, sepse po ta shikosh në ditë numri i predhave që përdoret ose konsumohet si nga pala ukrainase dhe pala ruse është një numër jo i vogël, është një numër që i kalon 4 shifrat. Pra unë nuk mund të them një numër të saktë sepse nuk e kam një numër të saktë, pra i kalon të 4 shifrat. Pra duhet që kjo mbështetje të jetë e vazhdueshme, por ka një gjë që në Perëndim dhe sekretari i NATO-s Stoltenberg ka theksuar disa herë që NATO-ja do të vazhdojë ta mbështesë Ukrainën për sa kohë të jetë kjo e nevojshme. Këtë gjë ka deklaruar edhe presidenti i Shteteve Bashkuara Biden. Për momentin ka një ngërç në miratimin e paketës së ndihmave nga Kongresi Amerikan. Shpresojmë që ky ngërç të zhbllokohet dhe Ukraina të marrë sidomos sistemet me rrezet gjatë veprimi. Pasi po ta shikosh, Rusia ka një linjë komunikimi ose një linjë mbështetje me logjistik dhe kjo është ura e ndërtuar mbi ngushtitën Kerç, ura e Kerç. Nëse kjo urë nesër do të dëmtohet, do të bëhet e pamundur, atëherë mbështetja e forca ruse në jug lindje të Ukrainës do të jetë vështirë. Por kjo që të realizohet, kjo objektiv ushtarak të realizohet në terren, duhet të ketë sistemet të nevojshme. Dhe këtu kërkohen sistemet me rrezet të gjatë veprimi, si që në për shembull raketat e prodhuar nga Republika Federale Gjermane, që janë Taurus,
dhe raketat e tjera të prodhuar nga shtetet e bashkuara, të cilat për momentin këta nuk kanë arritur. Dhe kjo është një nga kërkesat më imediate që Ukraina dhe presidenti Zelensky kanë deklaruar dhe kanë kërkuar nga liderët botëror që këto sisteme t'i afrohen Ukrainës për ta mbështetur dhe për të qenë më suksesshëm nëse në veprimet luftarake në terren. E qartë. Kolonel, pak në fund edhe për luftën midis Izraelit dhe Hamasit, spitali Al-Shifa dhe zonat porrëth kanë qenë një vend ngjarje të mërshme, raportojnë mediat ndërkombëtare gjatë dy javëve të fundit. Teksa forcat izraelite janë tërhequr pas operacionit ushtarak duke lënë shumë persona të cilët kanë humbur jetën e qindra të tjerë të plagosur, ndërsa kryeministri Benjamin Netanyahu përkundër çdo thirrje të bërë nga perëndimi kryesisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka vendosur që së shpeti të nisë në Rafah një operacion ushtarak, duke deklaruar se nuk largohemi nga aty pa çrënjosur liderët dhe celulat e Hamasit. Ka më, po themi, moral kjo luftë apo tani më ka kaluar çdo limiti njerëzor? E vështirë për të jo, e vështirë për të thënë, unë e kam parë pamjet që tregohen nga televizionet të ndryshme ndërkombëtare janë pamje rinqetëse. Kjo luftë, kosto e më e madhe kësaj lufte po e paguajnë civilët dhe njerëzit e pavarshëm. Ky është problemi më i madh. Vetëm ata, nuk besoj se po paguajnë dikush tjetër. Ata janë duke paguar koston e madhe. Unë nuk shqetësohem shumë se luftëtarët e Hamasit po humbin një numër i caktuar tyre për vitet. Kjo është një organizatë terroriste e cila në tetor të vitit të kaluar goditi një vend dhe vrau një numër të konsiderueshëm civilës të pafajshëm. Por fatkeqësisht, me gjithë të drejtën që jep drejta ndërkombëtare e forcave të mbrojtjes së Izraelit, përsëri kjo ka rritur koston e civilëve dhe për mua është një diçka që duhet të shmangej për të ruajtur jetët e këtyre civilëve të pafashëm. Unë kam parë edhe fëmijë para disa ditësh një fëmijë 13 vjeçar humbi jetën. Pra unë nuk mendoj që ky fëmijë kishte lidhje me Hamasin. Pra këto humbje këtyre individëve duhet të shmangen. Unë nuk pajtohem me humbjet e jetëve civilëve. Por dagorcohem me ato që forcat e Izraelit kanë të drejtë që të luftojnë kundër një organizate terroriste e cila cënon sigurinë e brendshme të këtij vendi. Ushtarakisht, cila është zgjidhja, kolonel, kur nuk ka një ndarje të saktë në Gaza mes zonave ku jetojnë civilët dhe mes zonave ku janë të fshehur anëtarë të organizatës së Hamasit? Gjëja më e mirë do të ishte që Izraeli të dëgjonte thirrjen e ndërkombëtarëve dhe të ndalonte luftimet dhe të arrinte në një marrëveshje për ndërprerjen e luftimeve për një periudhë të caktuar kohe, ku do të siguronte evakuimin e civilëve dhe mbështetjen e tyre. Pasi dihet që në Gaza për momentin mungojnë ndihmat humanitare dhe në shumë raste ato nuk lejohen nga forcat e mbrojtjes së Izraelit. Kjo është një problem. E para gjë që duhet bëhet të ndalohet lufta dhe të lejohet që këta individ të pafashëm, të cilët nuk kanë lidhje fare me Hamasin dhe asnjë lloj organizate tjetër terroriste, pra janë thjesht qenie njerëzore që sipas të drejtës ndërkombëtare u takon që të kenë gjërat e tyre bazike, pra për të jetuar. Kjo duhet të lejohet nga Izraeli që këta individ të jetojnë si gjithë të tjerët, fëmijët të gëzojnë dhe mos të qajnë dhe të jenë të pasigurt ose mos të deklarohen për televizorë kur thonë që unë nuk kam as nënën, nuk kam as babajnë, nuk kam as vllajnë dhe motrën sepse janë vrarë. Dhe në babaj, nëna, vllai dhe motra nuk kishin lidhje me Hamasin. Kolonel, faleminderit për këto minuta. Ju faleminderit juve për ftesën. Gjithashtu edhe ne ishim me kolonelin Shtrim Toci, i cili na bashkuan në këtë komunikim të drejtë për drejtë nga Estonia me lajmin e ditës 15 vjetorin e antarësimit të Shqipërisë në NATO, por gjithashtu shfrytëzuam këtë lidhje direkte për të folur pak edhe për dy prej ngjarjeve më të rëndësishme ose më të komentuara, më të diskutuara që ka të bëjnë me luftën midis Ukrainës dhe Rusisë dhe Ukrainës, ndoshta është rendi i duhur, dhe gjithashtu edhe midis Izraelit dhe Hamasit. Do të ndryshojmë temën informacioneve tona dhe shkojmë te Kosova në vazhdim për të parë se çfarë ndodhi atje gjatë ditës së sotme.